ju shpetuan talebaneve. E për të por nga afer gjendje në këti grupi afganës që janë strehuar këtu në Katar, erdhen në të lartë të shteteve të bashkuarat të Amerikës. Tre djem dhe dy vojza i vizitoj sekretari Amerikani shtetit, Antoni Blinken dhe i mbroqës Lloyd Austin. Ky fundit duke të si kuptojnë mi refugjatët. Unë nuk mund të imaginoj atë që keni përjetuar në ditët e fundit. Duhet të ketë shumë gudzem për të marrë një vendim të vështirë, për të lëm vend lindjen të uaj, për të filluar një kapitull të ri, në jetën të uaj, në një vend të ri. Unë një dua dhe të adeni se ne i vlerësojmë shumë sakrificat të uaja. Ma djaj po dhe lavdata. Këtu në bazën ajrure ku strehuan forcat ajrure të katarit, ato të shteteve të bashkuara dhe forcat të tjera të huaja. Ajo që keni bërë ka prej kur vërtet jetën e mira, mira njerëzve. Ju u bashkuat si një ekip, një ekip efektiv për një periud shumë, shumë të shkur të rëkohore dhe keni punuar në për disa rëthanat të vështira dhe kërkuese dhe kështu jam krenar për juve. Falen është dhe sekretarja Amerikani Shtetit. Mirë po kuj ka dy lojme për t'indar me ta. Për të gjithë ju, falim derit, falim, derit, falim derit, për një pun të kryer jarës zakonisht mirë, ky është lajmi mirë, lajmi kja qështë se ky mision vazhdon, ne kemi më shumë për të bërë, ne jemi të vendosur të aboj matë, ju falim të gjithve. Ndryshën nga e marta, Hasan Akund është të të haqës i qeveri së rejtë talebane, kurse Mulla Baradar do të jetë zëvëndës i ti.